Porosi të imam Musa el-Kadhimit paqa qof mbi të për Hisham ibn Hakemin. O Hisham, ndreqi ditët e tua që janë para teje dhe shiko se çfarë dite është dhe përgatiti asaj përgjigjen, sepse ti do të dalësh për Allahu dhe do të jesh përgjegjës për veprat e asaj dite. Merri këshillat e tua nga koha dhe nga njerëzit e saj. Vërtet, koha është e gjatë dhe e shkurtër, prandaj puno sikurse e sheh shpërblimin e punës tënde që të jesh më lakmuesi në këtë. Arsyeto rreth Allahut dhe shiko sjelljen e kohës dhe rrethanat e saj. Padyshim, ajo që vjen nga kjo botë është si ajo që u larguar prej saj, prandaj merre në konsiderat atë.